PD, sikur se e përmënda, e kërkon SPAK që të marrë një vendim përfundimtar për kryebashkiakun e Tiranës, Arion Veliaj, pasi sipas demokratëve me qëndrimin e tij në zyrë mund të ndikojë në fshehjen e provave. Përveç apelit për drejtësim, Belind Kolliciu bëri thirrje qytetarëve, demokratëve dhe socialistëve që të mbledhen sërish të premte në protest poshtë zyrës së kryebashkiakut të Tiranës. Sapo Arion Veliaj futi këmbët në bashkinë Tiranë në vitin 2015. A i hyri me një plan të detajuar të zhvatjes së qytetarëve të Tiranës përmes dy skemave të qarta tashmë për këdo. E para, propozoi mbrojti publikisht dhe firmosi personalisht koncensionin e mbetjeve dhënë kompanisë Integrated Energy BV-SPV. Skema e dytë ishte ajo e vjedhjes së 100% të fondeve publike përmes kompanisë famkeqe 5D Konstruksion. I gjithë shtabi elektoral i Arion Veliajt në zgjedhjet e majit të vitit 2023 janë të kallëzuar në SPAK për më shumë se një viti. E kjo strukturë vijon gjumin letargjik mbi këto dosje flagrante. Arioni vazhdon i qet pagesat për 5D-n dhe inceneratorin fantazëm të Tiranës. Kolegët e Arionit në SPAK duhet të ndajnë mendjen një herë e përgjithmonë. Ose janë bashkëpunëtor të hajdutit Arion Veliaj, ose janë në shërbim të ligjit dhe të drejtësisë. Rrugë të mesme nuk ka e nuk do të ketë. Demokrat e socialist, me parti e pa parti, të protestojmë së bashku përpara Bashkisë Tiranë ditën e premte, në datë 21 qershor, ora 11:00. Largimi i menjëhershëm nga zyra i hajdutit Arion Veliaj është tashmë emergjencë kombëtare.